në Bibël ka një gjëri shumë interesante, një ndodhi pra zhjë, një parabol. Kur Mojsiu i u hoqi hebrejt për të çliruar nga Egjypti për të çuar drejt tokës premtuar, drejt Palestinës, një moment humbin besimin dhe u ngjit në mal dhe foli me Perëndin. Perëndia i tha, ja ku është Palestina, toka e premtuar, hebrejt do arrin ti jo. Kur u kthye, gjeti hebrejt vetë që kishin kthyer dhe një herë bënin ato, nuk besonin më ke një zot i vetëm, po besonin ato lopët e arta që kishin mësuar në Egjypt. Erdhi ja u theu dhe ju tha, sklever bi sklevrish, liri nuk doni, se liri nuk meritoni, dhe i mallkoi që do të arrini në tokën e premtuar kur të ketë vdekur dhe i fundit që ka lindur në robëri në Egjypt. Dhe kështu ndodhi, sipas Biblës, mbas arritën mbas 40 vjetësh. Të nisesh nga Egjypti për në Palestinë me zvaritje arrim për 40 ditë maksimumi. Jo më për 40 vjet, por 40 vjet ishte një brez njerëzor. Pra u toka e premtuar është çlirimi i vetvetes si simbolik. Dhe ne do jemi çliruar nga inercia e komunizmit kur të ketë vdekur dhe i fundit që ka lindur në komunizëm. Pra, atëherë mund të themi që jemi shpëtuar nga kjo smundje. Pra dëshpërimisht po thua që jemi akoma larg asaj që pretendojmë që duhet të shkojmë edhe që jemi, apo jo? Për fat, jemi ende larg nga ajo që duhet jemi, po për fat jemi goxha larg nga ajo ku ishim, sepse unë shoh sot një brez të ri, po, shumë më independent nga familja, unë shoh një brez të ri që po krijon projektin e vet. Jo do e mos një projekt i lavdërushëm në vlera, por është një projekt ambicioz dhe është individual.